Nevermore, në shqip kurrë më, është ekspozita nga Orion Shima që do të çelet te Galeria FAP mbrëmjen e kësaj të mërkure më 9 prill në orën 19. Ekspozita Invictus, Lume Blloshmi, Kostandin Poga dhe publikime nga të burgosurit politik, kuruar nga Dela Demetja, do të çelet në mjediset e Art Explora dhe Villa 31 më 9 prill në orën 14. Shfaqja 12 burra të zemëruar me regji nga Albert Minga do të shfaqet premierë në skenën e Teatrit Kombëtar pranë Art Turbinës në Tiranë, mbrëmjen e 9 prillit në orën 20. Vala që po vjen është libri që do të diskutohet te One Innovation Hub Piramida në Tiranë më 9 prill në orën 19. Një koncert instrumental simfonik, pjesë e projektit Mozart, do të mbahet mbrëmjen e 9 prillit në orën 19 në hollin koncertor të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Teatri Komshinjtë vijon të shfaqet te Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahivogli në Tiranë edhe këtë mbrëmje më 8 prill në orën 20. Konkursi Bilbilat e Vegjël të Shkodrës këndojnë, shënon finalen e tij te Teatri Migjeni në Shkodër më 8 dhe 9 prill në orën 17.